Ok, nisëm falni, po më nëjë që t'je dilë. Mire nise, nese me diçka që t'e dilë që. Pozitive, që ka ndodhë. Jo, jo, diçka që e dilë të gjithë që gjithë marë të i kemi. Ule, ule, ule. Hajde, ule. Qëllë i avës. Ne kemi në studio Ule në avës, qdo i avës, se ko e më në ule kameramani unë. Njësh, njësh që është të kamera një. Po, edhe Natalia, gjithë të marte, e të regon nga një ëllë. Mirë, si që dim, paga shumë një vetë se e kemi cikë edhe dja, pra që Albi në Superliga e Kosovës në futbol, e ka zhvilluar gjirën e fundit saj përkat sinorit vjeshtor, do të të kemi më Albi në Superliga dheri në pranverë, ndërkaq për këtë gjirë edhe të fundit është shpallur ylli i javës, i cili është Faton Neziri, që vjen nga radhët e FC Dukagjinit. Neziri me golin e shënuar pra dhe me paraqitjen e ti në ndeshën ndaj Gjilanit, ja ka fituar pra këndeshë Dukagjinit edhe Komisioni Veteranëve ka pa të arsyshme pra që ajtë zgjedhët edhe ylli i javës. Pa humbur kohë, po kalojnë të tre shortët që janë hedhur në kompeticionet më të mëdha dhe më të mira, më të bukra për klube të Ligës Evropës, të thotë në Evropë të gjitha këto kompeticione, e këshëm njës pa dyshim me kryesoren atët e Ligës së Kampioneve, pra në njën të Zvicrës që nga ora 12 u hadhen të tre shortët për Ligë Kampionve, Ligë të Evropës edhe Conference League. Një të tria dhëti flasim se bashku bësej dhe me Enurin, Kaltrina, pa tjetër dhe jeta, se veç përta që është një marrëksot. Apo marrëksot. Mirë, 16 skuadrat pra të mbetura në këtë garë kanë mësuar emrat e kundështareve të 1/8 e finales pra të Ligës e Kampioneve. Unë po i ceku pra ata që e kanë fituar grupin, që kanë dalë në pozitën e parë, kanë qenë Bayern München, Arsenal, Real Madrid, Real Sociedad, Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Manchester City dhe Barcelona. Deri sa pra vendet e dyta, nga vendi dy që janë kualifikuar tutje, kanë qenë Kopenhagen, PSV, Napoli, Inter, Lazio, PSG, Leipzig dhe Porto. Ndesha kryesore, pa dyshim që do jetë ajo në mes të Interit dhe Atletico Madrid, në një ndeshje me të vërtet interesante, mirë po me kjo mes një skuadre italiane dhe skuadre spanjole do jetë edhe Napoli-Barcelona dhe kjo pa dyshim për mendimin tim një derbi vërtet, deri sa edhe dueli i fundit interesant është Porto-Arsenal. Po përse edhe kjo që do marrë vëmendje si ndeshje. Dërkaq kampioni në fuqi Manchester City më duket ka pasur punë shumë të lejtë, do ketë punë të lejtë me Kopenhagen. Kur gjo e që? Kolaj. Shumë të lejtë, në fakt. Real Madrid i përballet me Leipzig, skuadra Gjermane asnar s'do të nënvlerësuar, Gjermane gjithë din me bo këto befasit, s'do mos në Ligë të Kampioneve. Ndërkaq edhe Bayern München do ketë punë me skuadrën nga kryet shteti italian Lazio. Edhe kjo... Por prapë në mëra i që Interi me Atletico në kome kanë ndesha ma e bukë. Po, po. Inter Atletico definitivisht është edhe... Në fakt, jo që po e themin dhe qëni, po në gjithë botën, në të gjitha media të botës, pra është vlerësu si ndeshja ma interesante dhe ma derbi, që në fakt do marë mësë shumë t'i dhe mendje. Ndërkaq ndeshjet e para luën nga data 13 deri me 21 shkort, do të gjithë na do kemi nga një ndeshje, dhe sa ndeshjet këthy se zhvillohen nga 5 deri me 13 mars, pra gjithë na sërish nga një ndeshje do t'a kemi, bëse kjo e bënë është adhe më interesantë të sa zisa ndeshje për një harë, se dhe nuk punë në mishik për gjënda. Edhe për fanshtat e futbolit, ko ka fantastikë, pas ka më kërrojtë. Po tash, si për që janë për bopin të amë, ko ka. Super. Onë me t'ka zu të rejtë, nuk zova që Napoli, Barcelona, thash bilet pak të më tash e kom një mundësi me shku me këqyrë Barcelonën edhe në real life, se Italia ma ofër. Me shku një Më shku. Ta është ma për nga vjen mundësia bësoj për të gjithë tifozët e Barcelonës, që ma në fund me mujtë me po në shta edhe live. E sidomos ta është që ma vështë që edhe liberalizimin e vizave kemi. Po ndodhë. Fantastike. Mirë kalojme dhe të Liga Evropës që rënditet e dyta për nga rëndësia pas Ligës e Kampioneve, ku edhe atje 16 skuadra pra kanë mësuar kundërshtarët e tyret në 1/8 e finales. Skuadra italiane, Roma, do të takot me Feyenoordin, po përsëritet finalja Ligës e Konferencës nga vjetë, nga viti 2022, besoj që do jetë sërish një ndeshje zjarë dhe shumë interesante. Feyenoordin një skuadrë e mirë, problematike shumë,
edhe Roma e madhe, se e dim që është një ndër skuadrat më të mira. E, kjo besoj që do marrë shumë vëmendje, derisa Milan do të takohet me Rennes. Me skuadrën franceze, pra Rennes. Pum, garant. Kështu be fason që si skuadra Milani. Aty ku i ka derbin e ep shpirtin e kena shpres që si skuadra. Jo, tash çdo duhet me shpresu me thirr, me anjell pozitivitetin, se ona pedi që e hupin. Çe çe jo bre, s'na është asu. Sigur, po na besoj. O veç na, veç ta fajt e mi e di. Keqi, asi jemi fundi. Jo, çfarë Milano mirë, nuk i ka punë të keq. Ndoshta me qenë se pedin që në Europa League tash i japim në zor pak më shumë. Tu i po edhe ekipet tjera do të thotë mund me na sjell problem Roma, po më tash po flas si fans. Roma, Benfica, e Rui Costas, e mama e Rui Costas, ta është drejtën Benfica. Edhe Olympic Marseille. Edhe Galatasaraj klub na mos e nëmbrysh. Ua, harru, se po është hisë nështë Galatasaraj, në sporta prahën pas kërë. Problematika. Dhe natë. Presim, presim. Kese kena Icardin në Galatasaraj, aj është marakmi e bëgolla Milanus. është marakmi. E nuri, e nisi mirë, për e u të shkajtu të shpru. Rote, kjallë e mija. Jose, në kërja nisa me këshyrë ndeshjet që kanë ronë shërt, thash, Milano me Romë në finale, edhe nëse... Po ja. Ja, kur dole. Pa kujtej kje Galatasaraj. Pa tjetër, po thonë pasi që Galatasaraj përbalet me Sparta Pragën, edhe besoj që Galata vetës është pak më favorit. Po. Kështu që prandaj edhe thash. Takime tjera takon Young Boys, Sporting Lisbona, Benfica Toulouse, Braga Qarabag, Lens Freiburg dhe Shakhtar Marseille. Top, okej. Ndeshje interesante. Kujtojnë pra që fituesit e këtyre pra ndeshjeve, pastaj përballen me fituesit do të thotë që kanë zonë vendin e tretë në ligën e kampionve, si që janë Liverpooli, West Hami, Brighton, Rangers, Atalanta, Villarreal, Slavia Praga dhe Bayern Leverkusen. Kështu që Milani... E pat. Ja, apet, paramenu më bu një finale Evropa Ligës Liverpool me Milano. Top, kështë me qenë. Finalja e tretë e këtyre dy superskuadrave i shkon fantastike. Për ndryshë masë e juve dhe që ju intereson, dhe ishë dhe para të 1/8 finales zhvillohen me 15 shkort të vitit 2024, kursa ato të këtimet me datën 22 shkort. Në dhe së më në interesant heqë. Asë ku interesant. Ok. E me hup. Tom shif. A të ju e mos nga kauza. Mustimitim në besim bërë gjasë ligës e konferences, ku edhe këto 16 skuadra pra kanë mësuar, Balkanin dhe të hupi rastin edhe pse kemi pas shafë shumë e pa në ligë të konferences. Për ndryshe, Shtrëm Graz, Slovan Bratislava, pra është ndeshja parë dhe interesante, Servete Ludogorac, Union Eintracht Frankfurt, Real Betis Dinamo Zagreb, një ndeshje besoj shumë e mirë, të marë parasyshë skuadrat spanjole gjithmonë ka një lojtën lojës ma të veçanë se sa ne në Balkan që jemi, kështu që besoj që shumë ndeshje interesante. Molde, Legia Varshava dhe Maccabi Haifa Gent. Okej, lojtë më bra. Ndeshje interesante dhe këtu, pashtu kujton që pra këtu edhe cila do që fiton, pra takot edhe me liderët si që Aston Villa, Fenerbahçe, Maccabi Tel Aviv, Victoria Pulzeni, Klub de Brëzh dhe Fiorentina, pashtë edhe PAOK. Edhe këtu ka ndeshje interesante dhe ekipe shumë të forta, që nuk do të nëndërsuar asë njerë, besoj që kemi ndeshje sa të dojmë edhe pashtë edhe këtu fillojnë nga data 15 shkort, kështë që bërë një zarë. Pinë shkurët edhe shënë kemi shloj, veç futbol, veç futbol. Mirë, pak januari, tamam vitit i kryhet, pushojnë, pak e realizim. Nuk fjellë, një shumë për indjekim storje. Po, pa tjetër.